Zoja Lala, lufta tani që bëjnë këto grupet që godasin një tjetrin dhe plagos nëse vrasin, nuk është më vetëm në rrugë. Tani zhvillohet dhe në Berberane, apo në vend tjetër gjithë dhe një luftë është zhvilluar në Berberan në Lezhë. Më tëroj që vëmendin shumë kjo gjë tani. Në rizit të Lezhës në një Berberan. Nuk e relativizoju këtë. Por them që ka shkuar tani luftohet edhe brenda. Nuk luftohet vetëm jashtë, ose ruhet pritet njeriu të kaloj në rrugë ose kështu. Tani të vetet direkt në Berberan ai dhe në vend që të qetë në mënyrë tjetër, të vret, të qetë kare, fare. Pra, fillimisht u raportua si atentat ndaj nipit Ardian Nikulajt, po është mësuar se ka patur një përplasje të armatosur. Çfarë është kjo përplasje armatosur tani në mes të Berberanës? Mes qytetit. Mjafton që kosh pamet prapa shpinës tënde për të kuptuar që është qelluar 10 herë. 16 herë është qelluar nga brenda Berberhanes në drejtim jashtë dhe mbi 30 herë të tjera është qelluar nga jashtë nga 2 persona të armatosur me Kalashnikov në drejtim personave që ndodheshin brenda. Tani, ajo çfarë unë duhet të ngres si shqetësim është pikërisht fakti mënyra se si u sollt policia në lidhje me këtë ngjarje. Policia e shtetit dhe policia e Lezhës në momentet e para u përpoq ta relativizonte duke cilësuar këtë si një gjë banale dhe u përpoq të thoshte që Sokol Daci, pronari i Berberhanes, u plagos dhe do të mbyllej aty. Vetëm pasi është marrë vesh në media nga burime shumë të besuara që brenda lokalit ishte një punonjës policie që sot është i arrestuar për shpërdorim detyre. Dhe po ashtu kishte qenë edhe nipi Ardian Nikulajt, Merando Nikulaj. Ardian Nikulaj, ju e dini, është biznesmeni i cili u qellua në lokalin e tij në Shëngjin, dyshohet një shtetas portugez si ekzekutor, 4 britanik si persona që vëzhguan, pra bën vëzhgimin e viktimës të Shënjestrës dhe gjithashtu edhe Edmond Haxhiaj, familjar i Lekstakave, fis me cilin Nikulajt janë në hasmëri. Atëherë, për shkak të raportimeve mediatike, policia u detyrua të pranonte që Merando Nikulaj kishte shkuar aty. Tani çfarë ka ndodhur? Brenda Berberhanes ka shkuar Merando Nikulaj, nipi Ardian Nikulajt, i shoqëruar nga punonjësi policisë, i cili ka qenë i armatosur me armën e shërbimit edhe pse ka qenë jashtë pune. Sipas të dhënave dhe pamjeve filmike, rezulton që Merando Nikulaj ka shkuar në shoqërinë e punonjësit policisë. Pak minuta më vonë kanë mbritur 2 automjete, kanë dalë disa persona. Disa kanë pasur shkopa bejsbolli, 2 të tjerë Kalashnikov dhe kanë qelluar në drejtim të tyre dhe nga brenda ka qelluar polici, nga jashtë kanë qelluar dhe kanë mbetur i plagosur Sokol Daci, për fatin e cilit urojmë t'ia dalë, por ende nuk kanë siguri mjekët që ai mund të, domethënë deri tani është një gjendje të vështirë shëndetësore. Tani problemi është këtu. Kjo histori është relativizuar. Janë shpallur në kërkim 3 pjesëtar të ish-deputetit. Gjithmonë këta ikin drejtim paditur dhe shpallen në kërkim. Janë shpallur në kërkim 3 pjesëtar të familjes ish-deputetit Arben Ndoka dhe unë mendoj që shteti ka dështuar për ta parandaluar këtë ngjarje. Ish-deputeti socialist. Tani çfarë ka ndodhur? Verën e vitit të kaluar, si? Vjen Arben Ndoka këtu. Po të them. Po pra se Arbeni nuk 3 familjar, jo Arbeni vet, po 3 familjar të tij, 3 pjesëtar të familjes Ndoka, sipas prokurorisë dhe policisë janë të përfshirë në këtë ngjarje dhe kanë qelluar në drejtim Berberhanes. Atëherë pse them unë që ka dështuar shteti për ta parandaluar këtë ngjarje? Sepse mes Merando Nikulajt dhe pjesëtarëve të familjes Ndoka ka patur një sherr në gusht të vitit kaluar. Merando Nikulaj ka goditur me automjetin e tij 2 pjesëtarë të familjes Ndoka, të cilët po kalonin në motor në afërsi të asaj zonës që ata e konsiderojnë si zonën e rrezikut dhe nuk pranojnë askënd të afrohet, pra çdo person të dyshuar. Ata ose e kërcënojnë Nikulajt ose e godasin, sepse i tremben një hakmarrje të mundshme, dhe në vend që shteti të merrte masa për parandalimin e kësaj ngjarje, në fakt çfarë ka bërë? Ka lejuar zyrtar të caktuar të policisë që ca të mbrojnë Nikulajt duke i shoqëruar jashtë shërbimit, e ca të mbrojnë Ndokët. Dhe ndaj unë shikoj këtë si një ngjarje problematike, se për fat të keq ka një gjë në veri të vendit. Në momentin që nis nuk di të ndaloj më. Dhe ky është rasti i dytë që ato janë përplasur. Që vijon. Me armë që vijon në mes 2 grupeve të fuqishme. E di si themi ne, e ka shpëtuar plumbi, e ka fal plumbi, sepse të qellosh me Kalashnikov 30 herë, i bie të ketë fal plumbi. Po efektiv policisë pse është ndaluar? Sepse shoqëronte Merando Nikulajn, po them, dhe ka qelluar me armë nga brenda Nikulaj shoqëroi nga efektiv policisë.
Po edhe pala tjetër nga efektiv policia shoqërohet, ndaj po të Policët them, ndarë në që dy pjesë, shteti në vend që të vër rregull, rend, siguri e tjera me radhë, ja është ndarë në parcela dhe domethënë ca mbrojnë njërin e ca mbrojnë tjetrin. Ky prej tyre kanë pas shkopa bejsbolli, por problemi është siguria është shqetësuese. Ja, të doli Jo, shkop bejsbolli nuk shkohet vritet njeri. Sepse dhe unë kam ngritur dyshime për këtë ngjarje që mund të kenë shkuar për t'u hakmarrë në të njëjtën formë. Problemi është Ferdinand, momentin që në një qytet aq të vogël sa Lezhë, ke një armë tjetër që është e pa identifikuar nga kush është përdorur brenda Berberhanes. Dy të tjera janë përdorur Kalashnikov nga jashtë Berberhanes, pra do thotë në një ngjarje janë përdorur 3 armë zjarri të pa identifikuara. E kupton sa shqetësuese është për rendin dhe sigurinë, sa aty në atë Berberhane mund të ishte larg qoftë. E kupton një kasapan mund të ishte. Se ky djali që është plagosur, Sokol Daci, është komplet njëri pafajshëm në këtë histori. Dhe sa të pafajshëm kemi ne të vrarë nëpër Shqipëri. E mbani mend të Gledion Mukën, i vrari pafajshëm. E mbani mend të Shkodra, çifti i bashkëshortëve, Flutura dhe Bashkim Basha, Mimoza Paja nëse të kujtohet në Don Bosco, e raste të tjera, Enea Thomollari në Elbasan, të cilët janë vrarë pa patur asnjë lidhje në përplasjen e grupimeve kriminale. Andi Maloku në Shkëzak. Apo tjerë me radhë, pra pa fuqësisht. Do gjeti nga kjo apo? Po, unë kur pash të pamjet, më kujtua 97, se në 97 shikoje ku do në çdo derë, në çdo dritare. Jo, mënyra të ecurit me 2 makina, me njerëz të armatosh në 97. Fiks. Në 97 po jemi në... Jo, jemi avë në 97. Jemi kthyer prapë, po kthehemi. Jemi 20 ca vjetë, sa vetë. Po. Tani, s'kemi jetë. 30 po shkojnë avash. Por, pra, duket 2-3 problematikat që ne ngritëm dërruar të shikus, sidomos se para janë për helmimin e njerëzve të gjithë, po dhe të tjerat janë problematika të rëndësishme, po ne pak merremi me jetën tonë të përditshme, me fatin tonë, me jetën tonë. Pak merremi fare, pak ose nuk merremi fare. Unë i falenderoj shumë në pas do vjoj këtë pjesës, sepse rjedhëm bëj gati Gjinishin nga studio tjetër. Mirëmbrëma Gjinish, ne do të vjojmë të flasim bashkë tani. Unë ju uroj natë mbarë, sepse kam dhe një arsye natë mbarë, them, sepse zonja... Pse me s'mos e themi tani? Se qesh me zonjë të i bashkëshortë ka ditë lindjen. Pse unë e njoh personalisht dhe them, dhe gëzuar se të mora dhe kohë dhe të kërkoj dhe falje, të kërkoj ndjesë Ylberit, të është dhe 100, apo s'do 100. Po vajtë Ylberit 100 ti do vdesë shpejt. Kështu që më mirë... Vapër, hiqe fare më burse në vrave. Që të vrave më? Jo. O, zotri, bëni kujdes sepse jemi në zë dhe këtu, se duke si kur keni vra Gjinishin. Se Gjinishin e pare kanë vra, e në Verogja. Mustafa Gjinishin, të vrisni dhe këtë Gjinishin dhe ikëm pasaj gjithë bota.